të humbje sjetë të sëqytetarit Lear Kurtit. Qeveria dhe policia e Ramës po përpiqet ta trajtoj si një ngjarje të zakonshme për të mbuluar një krim flagrant shtetëror të përsëritur. Po tentohet të fshihet e vërteta, ndërsa është ende shumë e freskët në kujtesën e gjithë shqiptarve, vrasja makabër e Klodian Rashës dhe mashtrimi i policisë së Ramës dhe Ministrisë së Brendshme. E mbushur me patronazhist, të frymzuar dhe të mbështetur politikisht nga arroganca e Edi Ramës dhe sjellje dhe qëndrimet e njëjta me të edhe të Ministrit të Brendshëm, policia sot nuk shihet më si një institucion që mbron jetën dhe sigurinë e qytetarëve, por si një kërcënim kriminal për t'u marrë jetën atyre. Mbi bazën e disa fakteve publike uluritse, që rëndojnë edhe më shumë paligjshmërin, ku është zhytur policia e Ramës, natyrshëm shtrohen disa pyetje. Cila është arsyeja që policia deklaroi se i riu vdiq në spital, ndërkohë që spitali konfirmoi se i riu kishte ardhur i vdekur? Cilat janë arsyet që autopsia u bë para kohës detyruar me ligj, sepse autopsia është bërë 5 orë pas vdekjes dhe jo pas 12 orësh si pas ligjit, dhe u bë nga një ekspert i vetëm, ndërkohë që duhet bëj nga një grup ekspertësh. U përdorë si argument që në trupin e të ndjerit u gjetë një qese plastike me kokain, ndërkohë që për arritjen e konkluzioneve duhet pa tjetër të kompletohen të gjitha analizat toksikologjike për të vërtetuar nëse substanca ishte vërtet kokain dhe dyta cila ishte niveli i saj në gjak. Duke qënë se vendngjarja ishte jo më larkë se 100 metra nga spitali Traumës, përse nuk u transportua direkt në spital për të marrë ndihmën mjekësore, por u dërgua direkt në komisariat? Si është e mundur dhe si ka mundësi që është lejuar që edhe në krivatin e spitalit i shtruar, Lear Kurti ka qënë me pranga në duar? A kam patur kamera trupi punojnësit e policisë dhe çfarë evidentojnë ato? A kanë funksionuar kamerat të komisariat dhe çfarë evidentojnë ato? A ka patur komunikim të patrullës me sallën operative dhe a është i regjistruar ky komunikim? Nëse është e vërtet që i riu ka gëlltitur qesën, përse nuk u pritën analizat toksikologjike për të vërtetuar llojin e lëndës narkotike dhe sasinë e saj në gjak? Përse u ndryshua versioni nga smundje zëmre në epilepsi e më pas të gëlltitja e qesës? A ka patur prezencë të përfaqësuesit ligjor të familjes gjatë autopsisë sipas ligjit? A është marrë miratimi familjes për kryerjen e autopsisë sipas ligjit? A janë parë kamerat e zonës për veprimet e personit dhe të patrullës? Janë tronditse dëshmitë e shokut të ngushtë prezent në vendngjarje dhe në nënësti, të cilat pasqyrojnë më së miri veprimet barbare dhe të dhunshme të policisë së Edi Ramës? Ishte policia e Ramës ajo që shkaktoi vetvrasjen e 31 vjeçarit Ilvi Meta në paraburgimin e Kavajës? Ishte policia e Edi Ramës ajo që vrau 27 vjeçarin e ne aftoi babain e 3 fëmijëve në komisariatin e Korçës? Ishin policët e Edi Ramës që me arrogancën e tyre i morën jetën voglushes Jonada Avdiaj në Imar? Është policia e Edi Ramës që dhunon të rind dhe të rejat e shqiptarve në protestat e tyre për të mbrojtur të drejtat legjitime? I dhunojnë me policë të maskuar me xhupa dhe me kapuç të zinj, që sillen si kriminal tontomakut dhe që nuk kursejnë as gazetarët me dhunën e tyre në prani të kamerave. Kjo situatë kriminale që ka mbështetës dhe frymëzues personalisht Edi Ramën, ka vetëm një zgjidhje: largimin e menjëhershëm të Edi Ramës, ministrit të Brendshëm, apo më saktë zvëns ministrit të Brendshëm, Çuçit, si përgjegjës kryesor të krimeve shtetërore të përsëritura. Të procedohet Ardi Veliu, manipulues i disa ngjarjeve shumë të rënda kriminale të policisë së Edi Ramës. Prokuroria duhet zbarë tërësisht ngjarjen jashtë çdo ndërhyrje dhe presioni qeveritar dhe policor. Avokati i popullit duhet bëjë sa më parë transparencën e gjithë sa ngjarje kriminale me pasoja tragjike. Koha nuk pret për të parandaluar vrasje të tjera të qytetarëve nga policia e patronazhistëve të
Edi Ramës, që ati duhet vetëm për të vjedhur votat dhe për të dënuar qytetarët e Shqipërisë. Koha nuk pret për të parandaluar fatkesi dhe tragjedi tjera për familjet shqiptare dhe tronditet të tjera për të gjithë opinionin shoqëror në vendin ton. Ndaj i bëthirje, medias dhe shoqërisë civile të monitorojnë hetimin dhe njëkohësisht të ecim të gjithë së bashku me transparencë të plot deri në ndëshkimin e autorve të kësaj tragjedie që mban vetëm një emër, policia patronazhiste e Edi Ramës. Faleminderit.